Mas pari nuk mjet me shkua se mjek, nuk mjet për budallicën e që smuna, pa hajt për smuna të shkoj se dha rrogat e liga bile të shkej, unë ja lona e dinar që aty. Delevergji, as mirë ditë mrapa. Kom i kom, me një herë e kish shiqirin. Ku e kish shiqirin pa kontrol, pa kurgjo? E po, Ka dalë bre lon qa po kuko, që shto si ti, nuk kena i smundje serioze. Më mshërdhë, fsha pundoj, kanë smunime ta? Serioza si për shtëpi dhe avanturiste për qytet, më se mshërdhë se pët... Ka smundjen që kem parë, për shembull që unë e po ta gripin, nejti 5 ditë edhe shkajm la. Na, po të qef me të, na e gripi ata që është më qërrafshë, më se mshërdhë. Po non po ta qef, se ti qish kur u mëro, më kap ke temperatur. Ka, ke. Shkajshin unë, Shkajshin. vishin dojt. Kështu kënaq. Unë i kisha pas edhe 30 kila ma shumë për zëti ti, ra ti një, lojme të 8, ve, 2. Këllona në fushë Kosovë agimi që hini PDK, ju ratës mu të sëfin. Ha. E pse bre non çka agime? Lebe se kur gja, kur gjë s'pat heq për lemës, mira me punë të hallkut, qysh të natën, se heq happy s'jam sa, qysh të natën najta për jashta, veç me m'glasit naj surrë sot me kongë gzushëm. Jenë mu shërë dhe sërrat, o pasha zotin në kërë kushtrimit glasit ke mu e zveke. Ja hong dreqi mëthën, ja hong. Oj non, a tha moti bre temperaturën? Qysh? A tha moti temperaturën? S'ki qa ma mat nesër me shije dhe aspat. Oj non, a ti po më jetë të fol pa lidhje shë? Me kënë më jem të fol, kush e? Me kënë të fol pa lidhje? Ku vish më të lonë të doktori, që e qa po i ka pa lidhje? Ki që që të mija doli bojnë fjajera, veç unë këtu të mirë me tyje, veç e smuti E të ne. bet, oj lëp, flajera, flajera ka vaj me botaj me vujt. Më ma kall televizorin të ngua të mentora kësi farë forësh pa lidhje. E dreqi, ha, ha. Oj non, Shuj vesh pak e, Jo, ga, këshire këtë ka, ka, këshire. shuj bre lekush të ka. O, zot, kesh të menu që sa kam ide me hap në lokal që tapshe nga spitali gjithë ky njeri. A bedim veç ka 50 cent që 3000 euro në ditë. E, Ua. po e them vëlla Unë që e menova dy karrika flizer. pa tavolinë dhe ti do të m'ja pagu 1 euro, pas ka kamarier as kurrë. Ç'a menove ti? Unë i thash flizer, ka të një ndreq, Dola, krejt. plas, fligji më të bot durt me pudra, me asi far kalamazash pa lidhje. Jo, pra, o non, më si na bre ti qysh qëre, qëre që ta që knena. Ky pronari ka muzikant që qëre. Këshëri, këshëri, më si na më vën me vën VIP për Sa biti qysh? VIP, no. Ishte pesë si i urrej VIP atë janë mene mëdhaj hiq me ty në posh familjen. E, VIP. Këshëri më re. Budalit se lash një put këmishës qelmi kol, krejt mi të ranu. Ha, djalë, qa pe kqyr, që ka emër? Qysh? E mirë, po, po. Po në? E mirë të mirë, kësh? Me A tosh, po thu, po e Shuj mirë, që po legojnë po ta kam, a po thu. A dini ku na je? Që me ta fut Mo, mo, se boba ju të konë gjithë i ndershëm i mirë. Bëlla varturist të konë në shkollë të mesme më kujtuar të më tha Sofia një që vanë rrëcoms. At, Shtë ta Për të kam. kallëzoj drejt e disha që i vje puna sot me hin televizion drejt tërë sane, po e bëjsha. Po kush më e ka marrë mendja si i liri diçysh e kanë gjithë e sinqert, po s'ma ka marrë mendja më që ai kryen diçysh edhe jes përpara. A si këngëtar zonin mjaltë e ka pas. Po, a? Po, valla. Pra, e qa po thu vrone me korabin. Hej, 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 më shumë shëndetje se pasha tha. Hej, mos pak çirçikën, o ti. Se të më A këshyrë ki bre. thamen ti? Ky nga, a ki as ti? S'ka bre di unë në A? dukahet, lebre se s'ka. Ke këngëtarja. O këto më dhimen se, o çik, ti s'po vesh është matrash. Ha? Nxehtë. Që në gjetë, ta ti së farë temperature ki jashtë. Tani, valla, po bëj djala çika s'kur gjës po lindi. Për me met, duhet me. Se jam lu, jam lu këtë. Më kam lu Afërdita. Pasha këtu zoti, kam. çfarë s'po që Afërdita. Që Po kjo edhe Afërdita. Që fustonat e njëjtë veç ke knena qel ke në shpinë. O dola e plosta, o këtu në here, se shoh që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në herë që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, diqysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ty që ke jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je feju me martu më A se feju me O, s'më. që, o krejt vipat që është të thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qish veç jetë dikën e ka, po dërke bukuroshe, po të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kopja erë, a korabin nuk ka. Ja, a di që është mundësia me najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djallë, nuk gëzën kush më ju gjuhë, kje rrim vetë. Pa. O, këshirë ma këto të lidikës, o, të olat plasta. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjen bre shpesh me fol? Atje. Nuk po fol atje. Kush kjo Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet, pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. Po ti veç se Fatma Gylin s'ta lëshon si juve që këshiri kërë. Paj për zëtiron që ta më smëjtën, O, zot, ma shumë ti. Po thirrë veç ma shumë ti që shumë pëlqejnë, more zot. Që aty nër sy, po qysh dim, qysh ju vin aty ideja me thonë, ta shtrojnë rrugën e ta zhdrypëm diellën e ju nxenë e shkon nalte, ku hinë ku dalin në fund kur që heq? Rranj. Që bukurosha misi, o ta ha zemrën për e mirës. Naim? Oj. Që ai? O dolo, nëse për Naimi. Thirre, thirre, kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier. O kamarier! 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 O kamarier! Që, non, kamarier. Shëbedën? Që si e djalën shapi bën, që shë shabrat, atje krejt mira, për lona shapi bën, ja. Shëkimër? Që shë ki bisim me Shëpe folë mërë kështë? Qa keni me hangër? Kem qifte, që bapa... Bima, bima, ka kollë. A më nësh më mi 2 kila suxhuk? Okay. Me veti, je me veti. Okej. Me veti ti marr. Shape të Edhe ke 2 kila suxhuk se me nënë, me veti. 2 kila suxhuk me veti, a? Okej, një smetin, një, së dën. Smet pejën, thash, më së dën. Qërdhëfshë. Zelin. Es mër bojo, es bojo. Po të vinë zelin. Es mër jare, es më qafe poshtë familjen. Jare. Hajt, ditim, ha. Hajt, a me O ti, a me ta pështjell suxhukin, a me ta dho me veti, Mas pari, djalësh si je Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je, po e ti je. E ti je. Qashtu? Shakima, po ke gjuhë jo, një shape bën, hajt. Hes më boje, hop. A me ta pru filla, ma vonë. Ma vonë, ma vonë, okay. marrin atje, hajt, hajt djali jam se, oh. Ku e kam së ti Gjakovës? Ta i thojnë djale qikë që, po qatë dy djale kështë zëmë budall. E, budall, ba, shumë. Ma mirë mi pas tas qika, bile i mashtën, nashta dhe nurë dolin të mirë, në një nalë për veti. Kërë se ditë, hej, a? E pse po dën ti Gjakovarçën? Ku e ke mësu? Gjakovarçën në Pej. Pa qysh ke mësu Gjakovarçën? Po ne kom punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po vëlloj në pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që ti lek pal. Po. Kom punu atë në atë kohë kena punu në fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet forterja me bisht që kash, prej korridor e kthejshe vunë kështu. Pasha zoti po, më kujtohet se që dukon, Po, u kon tjetër dia që i ka më kon tash ju tre aty një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia, sot, ta di veç, inshallah i kena shnosh, pëlkuna për i veni, se këtë, Ata thiri për nom doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. Ata, a doktor, qysh i kanë dalë? Si gjithë? E cilat i kanë dalë ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dalë... Mantijat? Po. Po më falë me kon jam të folën, a? A i doktori ti? Ta filit e koka. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po. Ama, ama pak ta filin? Për suxhuk, diçka po thot. A dhe, ta fel që shije se që i ka asë një numër se morë me se, je, ka kry shkollën e mesme, po tash pe kryn, që ashtu që shpe kryn e dina edhe vetë. E kum kry mirë. A jenë dolë mantijat? A i keni bo kështu me mishave që a keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se për. Pë? Jo, bre. Qysh Shuj mërjona? pë? Shuj bre? Jo, jo, ti nuk po them qikës, bre, po them shuj bre.